Nga një korriku, energjia elektrike do shtonitohet për 7.4%. Komisioni Regulatore Energjetik njoftoi se rritja do të prek 98.8% të qytetarve, ndërsa do të ketë 4 tarifa të reja. Me këto 4 lloje tarifash të energjisë elektrike që do të vlejnë vetëm për tarifën e lartë, qytetarët do të duhet të paguajnë më shumë nëse harxojnë më shumë energji elektrike. Ndërsa për tarifën e ulët, e cila është nga ora 22 e deri në orën 7 të mëngjesit, nuk do të ketë blok tarifash të reja, por edhe këtu do të ketë rritje për 1 denar. Za 59,9% të domaqinjve. Për 59.9% të anëvisrive do të ketë një rritje prej 6.6%. Për 35.5% të anëvisrive do të ketë rritje nga 6.7 në 8.8%. Për 3.4% të anëvisrive do të ketë rritje nga 8.8 në 11.2%. Për 1.2% të anëvisrive do të ketë një rritje prej 11.4%. Edhe për ata që kanë harxuar më shumë do të shkojë deri në 99.5%. Blok tarifa do të jenë si në vijim. Nëse qytetarët do të shpenzojnë deri në 210 kW në muaj, do të paguajnë 7.72 denar për kW. Nëse qytetarët do të shpenzojnë deri në 630 kW në muaj, do të paguajnë 8.8 denar për kW. Nëse qytetarët do të shpenzojnë deri në 1050 kW në muaj, do të paguajnë 8.65 denar për kW. Dhe nëse qytetarët shpenzojnë mbi 1050 kW në muaj, atëherë do të paguajnë 17.47 denar për kW. Për shkak të aplikimit të 4 tarifave të reja, Komisioni Regulatori ka propozuar elektrodistribucionit që leximi i matësve të energjisë elektrike të bëhet çdo muaj.